Ilir Proda do jetë drejtori i ri i përgjithshëm i policisë së shtetit. Pas procesit të ndërmarrë për përzgjedhjen e kreut të bluve, qeveria ka firmosur emrin e propozuar nga Ministria e Brendshme, teksa pas mbledhjes së qeverisë, ministri Ervin Hoxha tha se së shpejti do hapet gara për drejtorët e policisë në qarqe. Menjëherë, pas emërimit të tij si drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, do të vendosim konkurimin e ri, i cili do të hap një proces të ri për sa i përket të gjithë drejtuesve të policisë në qarqe. Gara për drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit u zhvillua përgjatë muajit shtator, kur fillimisht Ministria e Brendshme shpalli thirrjen publike për aplikim për këtë pozicion. Komisioni i posaçëm i ngritur në kuadër të procesit zhvilloi seanca dëgjimore për 11 kandidat të kualifikuar, ndërsa paralelisht kreu verifikimin e pastërtisë së figurës për secilin prej tyre. Në fund, Komisioni i posaçëm i dorëzoi Ministrit të Brendshëm listën me 5 kandidatët më të vlerësuar, teksa Hoxha vendosi të përcjellë Këshillit të Ministrave emrin e kandidatit Ilir Proda, që në mbledhjen e të mërkurës zyrtarizoi emrin e tij në krye të policisë së shtetit. Ilir Proda ka një karrierë 19-vjeçare në policinë e shtetit.